Allahu i madhreshëm zbriti libra qelor, dërgoj të dërguar. Ka promovuar në Kur'an se e ka përkry krimin e njeriut, i ka plëcuar të gjitha standardet dhe nevojat e jetesis e ti. Prandaj, duke qenë se kë njeri, kjo kryes praktikisht, ka nevoj për të thith ajer, për të frimu lirëshëm, për të ushqyër përpije e gjërat të tjera, pa dyshim se edhe martesa pra është një nevoj fiziologike dhe biologike, që nëse regulohet statusi i martesis në mënyrë të veçan dhe të mërfilt, bënë që edhe me te për të fisnikrohet kjo kryes dhe të të zhvilloj jetën e ti në mënyrë më të dinitetshme, më të lumëtur e kështë mëral. Nga objektivat e islamit po ashtu, është ruajtja e qenjes njërzore duke ditur se islami ka objektivat e veçanta që jurisprudenca islame të ligjet e veta i derdh në këto objektiva. Në mesin e këtyre objektivave të për të rëndësishme është për rruetje e qenjes njërzore, e qenje njërzore të ndëruar shikues rruhet për mes parimeve, regullave, normave të cilat i ka parapo ligjvënci. Në mesin e këtyre normave dhe regullave është pra dhe martesa, Legjitimiteti i martesës me qëllim që të dy këto gjini me shkuj dhe femrat të jetojnë së bashku, të zhvillojnë jetën së bashku e pastaj të sielin edhe pasardhës të cilit do t'i trashigojnë mirësit e Zotit në këtë botë.